Të nderuar shikues, u rikthyem me personalitetin për ditën e sotme dhe temën për të cilën sot do të diskutojmë. Do të flasim sot në lidhje me konferencën e 7 shkencore për jetën urbane dhe reale të shqiptarëve të Maqedonisë, të realizuar nga ana e Akademisë për Shkencë dhe Art të shqiptarëve të Republikës së Maqedonisë Veriut. Dhe për të folur për këtë temë, ne kemi nderin dhe kënaqësinë që sot në studion ton të na nderoj vetë sekretari i kësaj akademie, profesor doktor Zeqir Kadriu. Përshëndetje profesor, mirë se na erdhët. Përshëndetje juve dhe teleshikuesve të juaj. Faleminderit. Gjithmonë kur na ftoni me kënaqësinë më të madhe vim, sepse natyrisht që ju jeni treguar gjithmonë korrekt dhe na keni lënë hapësirë të mjaftueshme për të folur mbi veprimtarinë tonë në kuadër të Akademisë së Shkencave dhe Arteve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dje, siç keni dëgjuar dhe keni përcjellur, faleminderit për gjithat veprimtari, ne kemi bërë një konferencë shkencore të planifikuar pak më herët, e cila ka të bëjë me gjendjen e popullatës shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe kemi titulluar Shqiptarët në Maqedoni, jeta urbane dhe rurale. Arsyet sepse e kemi përzgjedhur këtë temë, të cilën e kanë përkrahur mëndej dhe stafi akademisë, e qenë mënyra se si e përjetojmë ne sot si intelektual gjendjen dhe jetën që zhvillohet në vendbanimet rurale, konkretisht në përfshatra, dhe jetën urbane me të gjitha peripecitë e saj, të cilat natyrisht edhe në të shumtën e rasteve na preokupojnë. Po. Profesor, të flasim pak në lidhje me ata se kush ishin prezent nga pjesëmarrësit, si vijoi domethënë puna, a kishte prezent edhe akademik të jashtëm? Ne gjithmonë veprimtarinë tonë shkencore kurorëzojmë jo brenda për brenda aktivitetit të akademikëve tanë që janë në Maqedoni, por gjithmonë kemi parasysh se e natyrshme është që të ftojmë shkencëtar nga stafi akademik që vepron qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, po edhe të shqiptarët e luginës e Preshevës. Kësaj radhe kemi pasur një shkencëtar, një djalosh jashtëzakonisht mirë që doli dhe debatoi me një temë interesante. Ndërsa edhe herët tjera kur kemi bërë aktivitete, po shkojmë gradualisht duke respektuar edhe normat etike, edhe shoqërore, edhe morale, sepse shkenca thuhet nuk ka kufi. Ajo nuk mund të ngërthehet vetëm në suazat e një grupi intelektualesh apo shkencëtarësh që janë brenda për brenda Maqedonisë, por ne me qëllim të caktuar ftojmë edhe akademik të jashtëm nga Kosova dhe nga Shqipëria. Disa prej tyre kanë qenë drejt për drejt prezent, disa janë kyçur në forma të ndryshme elektronike, sot mundësia është që ata të kyçen përmes rrjeteve sociale, drejt për drejt nga WhatsApp ose Viber, dhe lidhen për të kumtuar pjesët e tyre. Kështu që kemi pas edhe nga diaspora një kumtues, një intelektual të shquar që ka bërë një temë jashtëzakonisht interesante dhe tema e tij ndoshta ka qenë edhe më e dëgjuara gjatë asaj konference shkencore edhe pse ishte në mënyrë virtuale, por u bë jashtëzakonisht mirë sepse tregoi mbi mentalitetin e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, sakrificat që populli i Kosovës i ka pasur gjatë viteve të luftës dhe momentet kur ata, domethënë, me dhunë janë dëbuar nga vatrat e tyre dhe kanë ardhur këtu për të janë vendosur këtu dhe janë mirëpritur shumë mirë nga gjithë shqiptarët kudo qofshin. Jo ka qenë forma më e organizuar në atë kohë humane dhe për këtë temë ai kishte bërë edhe intervistat e shumta me njerëz në periudha të ndryshme, mbas 10 viteve pasi ka kaluar ajo fazë, pas 15 viteve, pas 20 viteve, dhe ajo zgjoi një kërshëri jashtëzakonisht të madhe tek të pranishmit të cilët ishin prezent në konferencë. Konferenca
pastaj karakterizohej edhe me 2 intelektual të shquar, të cilët qenë të ftuar nga Shqipëria. Njëri është arkeologu i njohur Neritan Ceka dhe një profesor tjetër i cili ka një background jashtëzakonisht të madh të krijimtarisë dhe punëve të tij shkencore, ka vepruar në shumë universitete botërore, ka qenë ambasador në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Holandë dhe në vende të tjera të Evropës, por një sociolog i cili din të kap pulsin e jetës urbane dhe rurale të shqiptarëve që jetojnë jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Shqipëri, në Kosovë, edhe në gjithë trojet shqiptare këndaj për rreth ku jemi të vendosur. Ai quhet profesor Fatos Tarifa dhe dha po ashtu një temë jashtëzakonisht interesante me titull Rinia dhe Atdheu. Dhe gërshëtoi 2 gjëra të rëndësishme të cilët kanë të bëjnë me rinin, e cila kohëve të fundit për fatin tonë të keq emigron për kushte më të mira, për jetë më të mirë, për natyrisht edhe e përdori një moto e rinia dhe mendja e shëndosh shkon atje ku është paraja. Dhe atje ku është paraja, natyrisht nëse këtu nuk e ndjen veten të akomoduar dhe të vlerësuar sa duhet, natyrisht që ai do lëviz për këtu dhe me shumë kështu vëmendje tha që kjo çështje nuk është gjë që duhet shumë të na brengos. Për vetë faktin se këto fenomene më herët kanë ndodhur në Evropë, po jo vetëm në Evropë, po edhe në shumë kontinente të tjera ndodhin këta egzode, lëvizje të kësaj natyre për qëllime më të mira, për jetë më të mirë, për standard më të mirë e kështu me radhë. Dhe profesor Neritan Ceka, natyrisht ai në momentin e fundit për arsye shëndetësore u deklarua që t'i lexohet një pjesë e kumtesës së tij që kishte të bëjë me Enkelejt, një fis të vjetër shqiptar që ka jetuar në trojet e Maqedonisë së sotme, dhe teza e tij ishte po ashtu shumë e rëndësishme. Në përgjithësi pastaj ka pasur edhe teza të tjera të cilët kanë qenë nga profesorë të ndryshëm, Universiteti i Tiranës, Universiteti i Tetovës, ka pasur edhe nga Universiteti i Prishtinës, ka pasur edhe nga këto universitetet private, do të thënë ka qenë një konferencë kështu mbarkombëtare dhe jashtëzakonisht, do të thënë me autoritete, me njerëz të ndryshëm. Megjithatë, profesor, përveç këtyre temave ka pasur edhe kumtesa në këtë konferencë të djeshme? Natyrisht që ato mendimin e vetë kanë shpreh përmes kumtesave dhe kumtesat e tyre zakonisht ne kemi një normativ me të cilat ato janë zhvilluar 5 deri në 7 minuta, dikush edhe 10 minuta është gjatur, me të vetmin qëllim sepse ishte një numër i konsiderueshëm i njerëzve të cilët domethënë morën pjesë. 17 kanë qenë edhe njerëz të cilët domethënë kanë pas përzgjedhur tema të cilët lidhen me kryetemën që e kemi zgjedhur ne, jeta urbane dhe rurale tek shqiptarët e Maqedonisë. Në qoftë se do më pyetit përse pikërisht këtë temë e kemi zgjedhur, arsyeja ka qenë e shumë fisht. Domethënë ne jemi munduar të paraqesim një realitet të ri që e ka sjell koha, se përse për shembull sot si fenomen nga viset rurale shumë të rinj dhe të reja shpërngulen. Jo pse nuk e duan vendlindjen, jo pse nuk e duan shtëpinë e tyre ku kanë lindur, por pse shoqëria sotme nuk u ka mundësua atyre që në vendbanimet ku jetojnë ata të kenë një standard më ndryshe, të kenë një punë, të kenë një mundësi, të kenë një jetë pak më ndryshe, sepse sot jetojmë në epokën e digitalizimit, jetojmë në epokën e IT-s, jetojmë në epokën e inteligjencës artificiale. Këto janë komponente të cilat në një farë mënyre nuk e lënë të riun tonë që të jetë indiferent ose të ri, domethënë të jetojë atje ku e ka vendinjen. Shumica prej tyre emigrojnë, vinë domethënë nga fshati në qytet, ka të tillë që shkojnë nga qyteti në një shtet tjetër, nga një shtet tjetër në një kontinent tjetër, bile shumë kush nga ata të cilët kanë lexuar kumtesat e tyre treguan rastet se si për shembull dikur që në kohën e mëhershme ka pas kështu lëvizje të tilla, që në kohën e Bizantit, mandej në kohën e perandorisë osmane, lëvizjet gjithmonë kanë qenë, por kësaj radhe duket se janë më të theksuara dhe janë më shumë, janë më, domethënë,
prekse për shoqërinë dhe her pas herë vim deri te konkludime se a thua ky trend nëse vazhdon kësaj do jetë në dam të shpopullimit të njerëzve tanë të cilët domethënë emigrojnë në vende të ndryshme. Po. Megjithatë, profesor, në mes të programit ju keni nominuar edhe miqtë e akademisë. Cili ka qenë qëllimi dhe rëndësia e këtij nominimi dhe shoqatës akademike në përgjithësi? Po, është e vërtet, Ariana, që ne kemi pas për ta freskuar pjesën shkencore, sepse në pjesën e parë kemi dhënë përparësi akademikëve nga Shqipëria dhe nga vendet të tjera që të prezentojnë. Dhe në një kohë të ndërmjetme, pas një kafe pauze, kemi pasur edhe një shkëputje të vogël sa për të freskuar dhe kemi filluar dhe kemi dhënë edhe kemi nominuar faktikisht miqtë e akademisë. Për ta bluar më shumë se kaq këte, të gjithë shqiptarët janë miqtë e akademisë, po ne kemi përzgjedhur kësaj radhe dhe kjo nuk do të thotë se me kaq do të përfundojmë, ne do vazhdojmë edhe më tutje. Qëllimi ka qenë që një kategori intelektualësh, të cilët pa hezitim që në hapat e parë kur është themeluar Akademia e Shkencave, na kanë përkrahur, ato janë profesor universitar, një pjesë janë krijues, janë intelektual, janë diplomat, janë njerëz të cilët kanë kontribuar për shkencën shqiptare, kanë dhënë ndihmë në forma dhe mënyra të ndryshme. Dikush prej tyre mund të mos kishte edhe titull shkencor. Megjithatë, titujt shkencor kohët e fundit janë bërë edhe shumë formal dhe ne duke dashur ta vlerësojmë aktivitetin e tyre, duke dashur të vëmë në spikam njohjen e tyre dhe aftësitë e tyre intelektuale të cilët i kanë derdhur në shoqërinë shqiptare ose janë sakrifikuar dhe kanë punuar, qoftë si krijues, qoftë si veteran mësues, qoftë si mjek, qoftë si njerëz të cilët kanë dëshmuar veten e tyre dhe i kemi nominuar. Domethënë përzgjedhja jonë nuk ka qenë selektimi individual që ka dua unë, po ka pas një komision prej 5 antarëve dhe ata kanë vendosur që në gjithë shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, nga gjithë qytetet që janë, duke përfshi Kumanovën, Shkupin, Tetovën, Gostivarin, Strugën, Kërçovën, dhe gjithë qytetet tjera përfshi edhe Manastirin, ti përkapim emrat të cilët vërtet kanë kontribuar për kulturën shqiptare. Domethënë aty kemi futur njerëz pa hezitim, mjek, mësues, diplomat, politikolog, shkencëtar, por që nuk kanë titull shkencor dhe ato nuk, sipas do kritereve që kemi aty, nuk mund të kishim në mesin tonë për shumë arsye, por i kemi fizikisht për herë si ndihmës ose si njerëz të cilët kanë dhënë kontribut në sferat të ndryshme kulturore, shkencore e kështu me radhë. Çka parashihni përmes kumtesave? Pra ku bie aksenti i ngritjes së shoqërisë shqiptare në këtë aspekt, për sa i përket kumtesave me cilët u prezantuat? Po shumë pyetje me vend, domethënë jo, nëse do të analizonim, ne bëjmë brenda viteve 2 konferenca, ndonjëherë kemi bërë edhe 3. Po tani do të përzgjedhim temat. Jo rastisht është përzgjedhur për kjo temë që t'i vet aksenti sa mund të kontribuojmë ne përmes këtyre kumtesave të cilët i kanë kumtuar, aty ka pas më se 20, domethënë kumtues, të cilët kanë qenë profesor eminent, Universiteti Tetovës si thash dhe universitetet si motra për rreth, dhe qëllimi ka qenë që gjithsecili të sillet rreth temës boshte. Tema boshte, domethënë jeta e popullatës shqiptare në viset rurale dhe urbane dhe secili prej tyre ka përkap në formën dhe mënyrën e vet, duke dhënë një ide se çfarë standardesh kemi sot ne në jetën urbane dhe çfarë standardesh kemi në jetën rurale. Cilat janë arsyet që sot për shembull i përjetojnë intelektualët, qofshin ato burra apo gra, në mjedise të ndryshme, në vendet e punës, dhe si e përjetojnë kohën, jetën e tyre, domethënë në këto rrethana që jetojmë. Dhe mënyra, qëllimi ka qenë që të nxjerrim në sipërfaqe gjërat të cilat ne mund t'i përmirësojmë.
faktikisht ata të cilët mund të përmirësohen janë gjërat të cilët mund ndikojnë përmes mënyrës sonë në për shkolla, në për universitete, që t'japim mesazhin se truri gjithmonë ka nevojë të zhvillohet, ka nevojë të jetë tranzigent, domethënë në lëvizje. Ne nuk mund t'i themi për shembull Tazam Mira Muratit eja tani ktheu ti në Shqipëri se i duhesh Shqipërisë. Kur ajo ka marrë dimensione ndërkombëtare, domethënë me veprimtarinë e saj, me inteligjencën artificiale, dhe ajo punon, po jo vetëm kaq, ne kemi mjek të cilët kanë dhënë kontribut të madh për shkencën. Le të përmendim për shembull Ferit Muratin, që ishte me origjinë nga Gostivari. Nuk do të ishte ai një kandidat i çmimit Nobel nëse do të kufizohej vetëm në vendlinjën e babait të tij në Gostivari kështu më radh. Kështu që sot ne kemi shumë të rinj që janë shpërndarë gjithandej në Evropë, po jo vetëm në Evropë, në Amerikë, në Kanada ka, në Azi ka, bile edhe në Kinë ka. Shumë studentë të cilët unë për shembull i shoh edhe kanë qenë gjeneratat tona, po edhe nga Shqipëria dhe nga Kosova. Bile edhe profesor Tarifa përmendi ca studentë të cilët e kanë parë perspektivën e tyre për të zhvilluar se bëjnë mësim në universitetet botërore, prestigjioze. Tazam kishte të tillë që deri në Kinë kanë shkuar dhe japin mësim. Pse të mos zhvillohet ajo inteligjencë dhe të shpërndahet edhe në përbotë. Por me kalimin e kohës, me shumë të në rasteve, kjo inteligjencë mund të kthehet. Do të kthehet atëherë kur ne dal nga dal do të rritim standardin e jetës sonë, do të rritim kriteret e një jetë pak më ndryshe, e cila do të jetë paralel me zhvillimet ekonomike që zhvillohen këtu. Nuk mund sot ti për shembull një mjek specialist i cili punon Tazam në Zvicër, ishte zgjedhur drejtor i qendrës kardiologjike, aty ti themi hajde ti këtu se na duhesh neve. Zvicra e paguan 15.000 franka në muaj atje dhe ne kapaciteti i tij intelektual është i tillë dhe ndihmon ai atje. Ajo është shqiptare, do përsëria dhe unë do shumë vendinjin e tij, mirë po shteti nuk është në gjendje ta mbaj atë si kuadër me këto kushte që i ka, domethënë, ose që ja plotson dikush tjetër. Dhe jo vetëm kaq, po ka edhe të tjerë raste për shembull. Këto tema janë rrahur, janë bërë në shumë, domethënë bisedat që i kemi bërë ditën e djeshme dhe besoj që kjo ja ka arritur qëllimit. Ne në të ardhmen planifikojmë të ndryshojmë strategjinë e temave. Strumullari bosh do të jetë i lidhur me shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, po ma nuk do të jetë jeta urbane dhe rurale, do të jetë një temë tjetër që planifikohet të bëhet në të ardhmen, dhe këtë zakonisht e diskutojmë me forumin e akademikëve të cilët natyrisht janë përgjegjës, një forum prej 5 vetësh i cili merr qëndrime kur përcaktohen kështu lloj konferencash dhe bëhen me qëllim të caktuar. Po të mbesem edhe pak tek puna e kumtesave, të ngelim të pak aty. A parashini ndonjë botim të veçantë të këtyre kumtesave dhe në qoftë se po, do të jetë ai botim vetëm në gjuhën shqipe ose edhe në ndonjë gjuhë tjetër? Po, qëllimi ynë është të mos mbetemi me idetë tona, me mendimet tona, sepse ka profesorë të cilët janë të kalibrit evropian në mesin tonë. Dhe në qoftë se ne kumtesat i shkruajmë vetëm për veten në gjuhën shqipe, ato natyrisht do të mbeten brenda një rrethi shumë të ngushtë. Ne kemi paraparë që domethënë kumtesat tani të bëra ashtu mirë, të redaktuara mirë, të jenë edhe në gjuhën angleze. Sepse nesër pas nesër kuadrë të shumta, të cilët mbas 10-15 vitesh mund të jenë edhe shqiptare, të cilët kanë nevojë ta dinë edhe një gjuhë tjetër, sepse është trend tani gjuha angleze. Po pse jo ta njohin edhe realitetin tonë të tjerët, sepse ne megjithatë i vëmë në biblioteka, në forume të ndryshme ku duhet t'i vëmë këto kumtesa dhe do t'i botojmë në një blend veçantë. Është një prioritet i madh që në këtë aspekt me projektet që kemi konkuruar në këta komunat shqiptare, na ka përkrahur Tetova, na përkrah edhe Matutje, shpresojmë që të na përkrahen të ardhmen për vetë faktin sepse këto janë punë të kushtueshme, po edhe botimet janë të kushtueshme dhe gjërë tani kemi përkapur, domethënë majën e asaj dhe kemi gjetë një përkrahje kështu shumë të gjerë nga komuna e Tetovës
me që rast përfitoj nga rasti jo për dhe gjë tjetër, t'i falenderoj sepse na janë gjendur në raste të veçanta dhe të caktuara. Cilat janë aktivitetet tjera, profesor, që keni parapar të ndërmerrni deri në fund të vitit? Ne zakonisht me një ekip prej 4-15 vetëve që kemi 2 projekte të cilat i kemi në duar tani. Njëri është projekti që ka të bëjë me tekstet shkollore të cilat janë të ngarkuara me elemente të cilat çturin marrëdhëniet ndërnacionale dhe aty jemi duke punuar në shumë fusha, domethënë duke filluar nga gjuha, kultura, nga natyra, nga lëndët të cilat janë matematik, janë biologji, kimi të shkencave, domethënë të shkencave natyrore. Dhe projekti tjetër është që kemi filluar më herët është monografia që do përgatisim për Tetovën. Tetova duhet të ketë një monografi që është gjithëpërfshirëse dhe ajo edhe herë tjera e kemi thënë që është planifikuar të del një vëllim shumë i madh me fotografi që gjithsesi ka, domethënë, për të përfshirë ngjarjet që janë të lidhura nga historiku, nga koha më e vjetër, nga Bizanti, nga periudha e perandorisë osmane, pastaj e rilindjes kombëtare dhe deri në ditët e sotme. Përfshi në kapituj të veçantë që e kemi ndarë në 8 kapituj dhe një nga kapitujt është edhe ajo se si zhvillohet jeta shoqërore prej viteve 90 e këndej kur lindi edhe sistemi demokratik. Në këtë aspekt jemi duke punuar të gjithë dhe jemi duke mbledhur materialet, kur do të jemi gati deri në vit të ri do t'i sistemojmë, do të mblidhet një komision i veçantë që është caktuar, do bëj selektimin sepse ka materiale të cilët duhet selektohen, janë me shumicë, disa janë me më pak dhe do të krijohet një redaktur e mirëfillt, profesionale dhe më pastaj shpresojmë ta botojmë që çdo kund, në çdo institucion të ketë një pasqyrë më të gjerë për Tetovën, që do ta shpërndajmë në komunë, në shkolla, në institucione, do të krijojmë një guid të veçantë aty se cilët janë edhe pikat më të rëndësishme që çdo vizitor i jashtëm që do vi të di që ku të shkojë dhe çka të bëj për Tetovën, sepse ja kemi borxh qytetit ton, Tetovës që t'ja bëjmë pasqyrën ashtu si i nevojitet, si që meriton. Si që meriton. Profesor, faleminderit shumë që ishi pjesë e emisionit tonë, ju dëshirojmë punë të mbarë në punën tuaj akademike dhe më tej. Faleminderit. Ishte kënaqësi dhe për mua, ju falenderoj për kohën dhe shihemi në emisionet tjera. Të radhës. Faleminderit shumë dhe një. Mirupafshim. Nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës, ndërka ju vazhdoni që ndroni dhe më tutje me ne.